Ndryshe nga shumë të rinë apo familje, 35-vjeçari Rustem Shira nga fshati Gjorit i Dibrës nuk e ka menduar ndonjëherë të largohet jashtë vendit. Rustemi thot se punon në vendlindjen e tij pasi është pranë familjes, ndonse me të ardhurat që merr nga puna nuk bën jetesë shumë të mirë. 35-vjeçari bën punë të ndryshme në fshat, që nga ato në bujqësi e deri tek ndërtimet. Ai merr 2000 lekë në ditë, por që nuk punon rregullisht gjithë muajin. Me gjithë vështirësit që kalon, Rustem Shira thot se do t'i rrisë fëmijët e tij në vendlindje dhe jo jashtë vendit, siç kanë bërë po bëjnë shumë shqiptar të tjerë vitet e fundit. Pun krau, ku t'dal? Një po, një jo, lartë. Dytë e dytë, për një javë jo, qëtë. S'ka për ditë, për në ollë e së bërgjë, mës në dhikë kërë shpia. Po, lotë e të më shkohë, të të në... E vore, s'ka më shmush. Të të 5 vjeqë. Për e për në një... Një javë, dy javë, dhe dy javë dhe gëshë, të pakon mësë. Një në përgjim pësë. Ata gëshë për ditë hatë mo. Si të dalë për tonë, nasë. Rija, kanale, të janë të bëjë. Një migrim ka qënë në herë? Ja, s'këm qënë. Sa herë që kanë një punë për të bërë banorët e fshati Gjoric, kontaktin e pare bëjnë me Rustemin, pasi njihet nga të gjithë si punëtorë.